kaloj edhe vitin 2021. Qytetari kur shkon të votojë në fletë votim, nuk e ka emrin e partisë Guxo, po jo, vetëm sigla e vetëvendosis. Kështu? Do të thonë, koalicioni është zyrtar në gjitha aspektet, edhe në logot, edhe në prezentimet, edhe në fushat, edhe në ato simbolet të cilat janë gjatë fushatës, pastaj si koalicion tash i kemi edhe mundësin që ne shumë ma shumë të thirremi si deputet të Guxos e shumë përparësi tjera, pastaj të buxheti e janë disa përparësi tjera kur je si koalicion, por ka qenë një marrëveshje, një diskutim dhe ka qenë kusht. Jo kusht, ka qenë një pajtueshmëri që të mos hutojmë me shumë emra në atje. Është një hapësirë shumë e vogël aty, do të thotë votimi ku nëse kemi shumë emra mund ndodhë që ju e dini 5% të vota po na dalin pa vlefshme. Do të thonë njerëz kur nuk e shohin emrin shumë qartë, ata dhe po gabojnë edhe po shkon vota huq. Kështu që për hir të mos mundësisë së humbjes votës e kemi thirrsu në fletë votim. Në çdo kund tjetër është si koalicion. Edhe për ju ka qenë fare lehtë pranueshme apo jo? Urdhë? Për ju ka qenë fare lehtë pranueshme kjo. Jo, mendoj që kjo, do të thonë kemi të bëjmë vetëm për një teknikalitet të fletës votimit. Do të thonë vetëm në fletën e votimit nuk shkruan, do të thonë emri, por në gjitha procedurat e tjera të fushatës e gjërave pas fushatës edhe pas zgjedhjeve vlen marrëveshja si koalicion. Tek 10 që e parë, sidomos zoti Avdyli, nuk ishte thuajse fare ndryshime. Resi përbënin disa emra, siç ishte rasti i Andin Hotit, Zef Morinës me Partinë Shqiptare Demokristjane. Pse kaq pak ndryshime në listë? Shiko, ndryshimet nuk duhet të bëhen vetë për hir të ndryshimit, të fjalës ndryshim. Ndryshimi duhet me pas një bazë të arsyeshme pse duhet të ndryshohen. Unë mendoj që njerëz të cilët i ki në dheqe, unë nuk mundem me thonë që ata nuk kanë tregu performancë dhe nuk janë njerëz me peshë politike, edhe në pesha politike votës, po dhe pesha e tyre historike, aktivitetet, hierarkisë e tjera. Unë me një përvojë tash duke konkuru për të 5 herë për deputet, me 4 herë i zgjedhur, unë mendoj që numri, ndoshta në 10 e parë mund të ketë rëndësi, por nuk është shumë krucial në zgjedhje. Ju i dini që ka parti edhe ka pas në kaluar ku edhe numri